Përshëndetje miqtan. Sot është dita e surprizave. Shen Valentinit po afron dhe ne do ta hapim Vezet Surprize për Shen Valentinin. Jipi! Jeni gati? Po ne jemi. Le të shkojmë atëherë, le të shkojmë. Ta hapim surprizat tona. Jipi! Në rregull pra miq, Shimmer dhe Shine janë gati të hapim surprizat. Dhe besoj edhe ju jeni gati. Në rregull? Atëherë le të fillojmë me të mesit. Këtu kemi një vezë Kinder Surprise për Shen Valentinin. Është një gjigande. Është surprizë. Le ta hapim. Çokoladë e shishme. Këtu kemi makina nga Hot Wheels. Këtu është reklama. Dhe 2 makina nga Hot Wheels. Këtu kemi 2 makinat e Hot Wheelsit, një e kuqe dhe një blu. Në rregull, këtu kemi makinën e kuqe dhe këtu kemi blun. Le të shohim vezën tjetër surprizë. Këtu kemi një tjetër vezë surprizë për Valentinin. Çokoladë e shishme, e shishme. Edhe një surprizë këtu brenda në kapsulën e verdhë. Dhe këtu kemi Twilight Sparkle nga filmi Poni i Vogel. Është shumë e lezetshme. Reklama. Këtu kemi një krëhër me të cilin ne mund t'i krefim bishtin e saj. Gjithashtu e përdorim edhe si bazë për të mbështetur ponin. Këtu pra është e tëra gati. Ajo është e gjitha lejla dhe shumë e bukur. Është një poni shumë i bukur. Në rregull, le të hapim surprizën tonë të fundit. Këtu kemi një zemër të bukur. Këto vezë surprizë janë plot me zemra, që do të thot japin shumë dashuri. Në rregull, le të hapim surprizën.
Dhe këtu kemi një toilet sparkle tjetër, të njëjtën me atë që sapo hapëm. Dhe krërin me të cilin ne do të krefim bishtin e saj. Këtu është Poni. Të dyja janë një lloj, janë identike një lloj. Kjo pra ishte gjithçka kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që qëndruat me ne dhe mos harroni të regjistroni në funkidscollection.com për të tjera video, surprize dhe shimrën shine. Deri në videon tjetër, mirupafshim!